Para gazetarëve doli me kryetarët të komunave që udhëhiqen nga partia e tij. Arsyeja e kësaj paraqitjeje të kreut të AK-s Ramush Haradinaj, sipas tij, është mosveprimi i qeverisë karshi problemeve bazike të qytetarëve. Për zgjidhjen e tyre, ish kryeministri do ta ndërmarrë një hap. Alevan që ka vendosë të kjën, forumin e kryetarëve të komunave, që një mekanizëm të adreshimit të problemeve dhe të temave të qeverisës nivel komunal në raport me qeverinë qendrore. Udhëheqja këtij forumi do bëhet me rotacion nga të gjithë kryetarët e komunave. Drejtimin e tij do ta marrë fillimisht kryetari i komunës së Gjakovës, Ardian Xhini. Kërkojmë që ta kemi një qeveri e cila kupton që problemet e qytetarëve nisin në pjesën dërmuese të gjitha llojeve dhe përfundojnë në komunë, edhe mos koordinimin mes komunave dhe qeverisë nacionale ju shkakton probleme serioze qytetarëve tonë, jo vetëm neve që udhëheqim, po ajo reflektohet detyrimisht edhe te qytetarët. Problemet që kanë me nivelin qendror i shprehen edhe kryetari i Deçanit Bashkim Ramosaj, ai i Suarekës Bali Muaremaj, kryetari i Rahovecit Smail Latifi dhe kryetari i Klinës Zenon Elezaj, që të gjithë nga radhët e AK-s.